Të rinjtë tonë bishin ke Soponica, ujtë tonë e merr Dibra pin. E vaditësin, prishin tokën, prishin shpijat, kur vje funi, sot ka me gërmallë. Na bëjë rrugën urgjent, Gjalicave, një, e ne automatik të këto ma vinë, s'ta them ujtë të shkojmë ndrima, më të mëri mat, ai Qamili ujë ma ke centrali jonë, se ujë jonë e, na kanë baballarët tonë. T'ja thim ujtë, me automatik të hetet mërë një gjështë. Jo, jo me automatik Po me automatik se vje e da Qamili prapë e shërë. Jo se na, dëgjo, e di si është puna jo, me... Jo, i blem Kosovë. Me, me dhun, me dhun nuk bëhet gjë. Po, se nuk e ka pa njeri hajrin Po mirë të kur, e të kemi me tolerancë. Jo, nuk ka fitu kush. Ku është ku kryeministri pra? Me tolerancë, që po Po rrim gati të si në kohët e Enverit. Ama dhe ju keni faj se ju hera parë që protestuat dhe ti do thuash erdhi një media. Po një media erdhi, një e dytë erdhi, po të kishit protestu më shumë, ndoshta duhet kishin dëgju dhe më parë. Dakord. Edhe ju keni ndejtu pak. Me këtë sistem në sot nuk të ngjë kush, të falenderoj shumë për ardhjen.